fantastike nuk kalon as nuk kalon as. Shtypi thotë se ju keni kaluar dhe pushime së bashku në bregun e Kaldër. Po, kemi kaluar jo një herë, shumë herë, nuk është asgjë sekrete. Vitin verën e kaluar unë isha 2 javë me te. Po ashtu. Është me ki jemi edhe unë mish nuk ilsha asnjë herë. Edhe atëherë kur nuk jam presidenta. Thonë që është një nga njerëzit më të pasur të botës. Nuk kisha thënë atë. Ajo është një prej njerëzve më punëtor, ati niveli që unë kom pa, me një logikë fantastike, me një memorie fantastike, dhe nëse një herë ju ka pa dhe edhe që jeni blendi, ai ton jetën do t'ju kujton për të mirë. Në këtë kohë, nuk duhet hynë detaje, sepse historia është e njohur, ju u thirrët për të biseduar dhe me Miloševićin për gjetur një zgjidhje për konfliktin në Kosovë. Nuk po i hyj detajeve sepse janë të njohura, ishin rusët që ndërmjetësuan, ju erdhët, biseduat rreth 3-4 orë me Miloševićin apo jo? 8 orë kom qenë. 8 orë keni biseduar me Miloševićin dhe më pas erdhët në Prishtinë. Çfarë personazhi ishte Miloševićin atë? Miloševići ka qenë një psikopat i vërtetë, on atë e kom thonë prej ditës së parë, për arsye se është një moment kur ai ka pirë cigare. Po të cigarete, kështë Davidov, dhe në një moment a i donë me ndez cigaren edhe i rritët flaka e shkrepsis, e çakmakut edhe a i nuk e din që vetëm duhet me e jek gishtin edhe a i e fikin. Dhe a i gati u ndez, për arsye se nuk ishte a i, dhe unë me dorë timen, ishte kompleti pa... Ja kom jek dorën edhe ja kom ngrit gishtin për mu a i e flakë. Mu shujt. Për arsye se aj kështë momente... I kishe karakteristika tipike një psikopati? Po, kërë fillon të të dridhet edhe... Fillon të dridhet? Dridhej edhe ishte aj momenti krizave. E atë e di atë kriz, për arsye se në basë këti momenti meni ere hënë gruja ti, Mira Markovic, po hënë edhe i bjen dishka me një lëngë, me e pi, edhe i rënë atë e ofer dorin e qëtë këtu diri sa... Qëtësohetaj. Ndërko, Zoti Pacolli, ju u rikëthyet pra hytë në politikë dikur në filim të viteve 2000. Pse vendosët mërështë në politikë? Drejten, thëmë, nuk kom hyë drejtë në politikë, po unë kom qenë, kom lëbuar për pavarësin e Kosovës prej vitit 2001 dherën vitin 2006. Në momentin kër erdi Bushi në Tiranë, dhe në pikën 17 të protokollit ti që ka pasë në renditje, ka qenë Kosova duhet jetë vendi i pavarër dhe kjo ka ndodhë, kjo protokoll është formuar në shpinë e bardë, në prej kampandëve të shpisë të bardë, dhe aty unë kom, në atë kohë kom lëbu me njerë së jashtë zakonisht fuqishëm, të asoj kohë, i përmendje dhe emën me Karluqin, me Abramovic, ka qenë Bugajski, ka qenë Waterman, ka qenë një grup i lobistëve, ka qenë CSIS, këtë think tank. Po, pse hytë në politikë? Dhe me ta kom lëbu që Kosova tjetë gjithmonë prezente, për arsye se prezenca e kishës serbe ishte shumë e fuqishme në atë kohë me ishë krye bashkiakun e Chicagos, nëse ju kujtohet atëherë. A ishte lobisti maj madhë që i silte kishën, do të thetë, në Washington. E unë kom lobu aty, ton kohën, dhe në Washington është themelu edhe AKR-ja. Do të thetë, AKR-ja nuk ka qenë si parti politike, po ka qenë një firmë lobiste, lobuse. Kështu keni vazhduar edhe me lobimin shumë vëndet Afrikës? Ka qenë Alliance for New Kosovo.